Mirë mëngjes. Gati filxhani I kafes. Shumë mirë. Por prisni. Mos harroni të stacionojni në Radio Televizionin Kanal 7, sepse së bashku çdo mëngjes duke shijuar kafen e parë, do të relaksoheni nga informacionet e shumta, nga muzika e veçantë, temat e diskutimit, të ftuarit në studio e shumë më shumë surpriza të tjera. Nga e hëna në të premte, kafen e parë do ta pijmë së bashku. Ju ri përshëndes të nderuar teleshikues, në fakt në studio tani më nuk jam vetëm, jam me katër të rinj të mrekullueshëm, të cilët më kanë ardhur, edhe pse sot është ju kërkojmë ndjesë në radhë të parë, sepse I kemi shkëputur nga procesi mësimor, por që sigurisht që është një mundësi mjaft e mirë për ta, për të shpalosur jo vetëm idetë tyre, atë se çfarë ata bëjnë në jetën e përditshme dhe kjo është shumë e rëndësishme për neve, pra që të njemi me aktivitetin e fëmijëve dhe kryesisht të rinjve të qytetit të Gjirokastrës. Ata janë të rinj shumë të apasionuar, janë të rinj të cilët kanë iniciativë dhe që bëjnë diçka për qytetin jo më larg se sa disa kohë më parë, ata sollën në skenë një prej skemave më të bukura, e cila u mirëprit nga ardhasit Gjirokastrit, sigurisht që u ndosh edhe me mjaft interes nga të gjithë ju. Sinqerisht, ju them të vërtetën, janë të mrekullueshëm, unë e di që me zi po prisni që t'i zbulojmë se cilët janë këta të ftuar që kam sot në studio. Realisht, unë njoha me ta vetëm pak minuta më përpara dhe me njëherë më krijoa ideja që këta të rinj sigurisht që duhen mbështetur, duhen patjetër që të bëhen pjesë jo vetëm e programeve televizive, por duhet patjetër që të ketë një person, sigurisht që është njëri prej tyre që I ndihmon, por nga pushteti vendor dhe ai lokal duhet ketë një mbështetje më të madhe për këta të rinj të qendrës që do të zbulojmë në këto momente. Unë ju përshëndes, ju uroj mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Nuk e di po ndjeni komod? Në regull, me mikrofonin, prezentimin, ju lutem për gjithë teleshikuesit. Djali? Përshëndetje, unë që jem Donald Shobo, jam 15 vjeç, jam pjesë e qendrës vizionin së ardhmes, jam dhe nxënës I vitit të parë gjimnaz të shkollës Femi Ibrahimi. Bravo, një djal artist, do të thoja unë, me këtë modelin e flokëve kështu, e bërë tani mëngjes, apo kështu I mban zakonisht? Mirë, shumë mirë, më bëhet qefi. Goca? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Unë quhem Fiona Feçi. Aktualisht jam gjimnaziste në vit të dytë në shkollën në gjimnazin si Shaplo. Jam antare qendrës vizionit së ardhmes dhe shpresoj të kalojmë një bisedë të këndshme bashkë. Ashtu do të jetë, nuk ka diskutime me? Unë jam Ardiola Hyso, jam 16 vjeç. Shkoj në shkollën gjuhësore Pandelis Otiri dhe kam një fëmijë që jam pjesë e qendrës vizionit së ardhmes. Dhe djali? Përshëndetje, më quhem Ernest Lulo, jam 16 vjeç, në vitin e dytë të shkollës Pandelis Otiri. Më bëhet shumë qejfi që jeni pjesë e bisedës së sotme. Në fakt unë të doja që çdo ditë të kisha jo vetëm të rinj të si puna juaj kaq të talentuar dhe kaq të mirë, mbi të gjitha kaq të bukur. Jeni shumë të bukur kështu siç jeni, nuk keni nevojë që të bëni asnjë gjë më tepër sepse jeni në moshën më të bukur tuajën dhe sigurisht që natyra ju ka falur, të gjitha ato që ju ka falur. Nuk e di se cili është prej jush ai që merr më tepër iniciativa dhe që kërkon të di çfarë bëni juve në një ditë në qendrën në të cilën është hapur, pra në qendrën vizionit së ardhmes. Cili është aktiviteti? Më tregoni diçka rreth qendrës. Ne jemi një qendër social-kulturore ku merremi me promovimin e të rinjve dhe angazhimin e tyre më shumë në shoqëri. Duke qenë se shoqëria jonë kohët e fundit po merret shumë me teknologjinë dhe është e varur nga teknologjia, ne bëjmë diçka ndryshe në qendrën tonë. Qendra jonë merret me tema shumë sociale të cilat na ndihmojnë. Na ndihmojnë në shumë aspekte. Dhe na promovon, na bën njerëz më të mirë, më të qytetëruar. Për shembull, ne kemi unë personalisht kam një vit që jam pjesë e qendrës dhe çatëherë deri tani shoh një ndryshim shumë të madh në veten time. Ndryshimi I parë fillon që nga komunikimi. Më pas janë gjëra të tjera që më kanë bërë më të mirë në shoqëri, në shoqërinë ku jetoj. Dhe janë të pakt të rinjt në këtë moshë që merren me aktivitete. Dhe besoj se duhet merren më shumë sepse ne jemi më të formuar se të tjerët. Shumë mirë, bravo, më pëlqen. Vajza, nuk e di në qoftë se aty tek qendra sa të rinj jeni. Sa bëheni, domethënë? Besoj se jemi rreth 30 të rinj. Po gjithmonë numri vjen në rritje. Në rritje. Kjo është gjë shumë pozitive dhe gjë shumë e mirë sepse tregon edhe interesin e bashkëmoshatarëve. Më tregoni diçka specifike.
Do të thënë shkoni pas orës së mësimit, nuk e di si operoni. Po, ne organizojmë çdo të diel, vendosim një orar dhe çdo të diel ne diskutojmë për çështje të ndryshme që shqetësojnë rinin tonë, se siç dihet rinia është ardhmja e një vendi dhe duke parë gjendjen e rinisë sot që vrallë herë kapen librat apo leksionet zgjasin shumë pak apo provimet mundohen të merren me lekë. Besojmë se rinia duhet jetë aftë që nesër të marrë disa obligime dhe a jemi ne të aftë të drejtojmë apo të jemi qytetarë të denjë. Çdo ditë ne përgatitemi për atë mbledhje, do me thënë të gjitha idetë që kemi gjatë javës ne mundohemi të shprehim atje, por zakonisht flasim për një çështje të caktuar, një tematikë. Kush e përzgjedh temat apo e diskutoni së bashku? Ne kemi zgjedhur një lider. Lideri është zakonisht ai që i mendon temat, por na ka dhënë dhe neve të tjerë shansin që të shprehni mendimet tuaja. Që të shprehim mendimet tona ose të jemi të aftë që të organizojmë dhe ne mbledhjen. Duke qenë se lideri është djali, bëhet qefi që kemi këtu liderin, ndërkohë ku të vinë idet? Se për shembull unë që jam çdo ditë në transmetim të drejtë për drejtë me teleshikuesit e mendoj temën që duhet përzgjedh për ditën e nesërme. Po ti nga të vini idetë? Çfarë si mendon, si shikon tema sociale, çfarë? Po idetë më vinë janë të përditshme. Flasim për qërat e përditshme. T'ju zbuloj një sekret cilin e ka marrë vesh për juve? Pak kohë më parë, juve kishit një aty në ambientin tuaj, ju kishte pyetur se çfarë ide keni, çfarë keni një projekt në mendjen tuaj për ta hedhur në letër. Dhe dikush prej jush, nuk e di nëse e kam këtu në mesin tim, kishte thënë që do marrim një parcel dhe do ta mbjellim me kanabis. Dhe pak ditë më vonë, pasi ishin diskutuar ato idet aty tek juve, këta djemt, se më duket se ishin djemt, po më duket se njëri ne kam këtu. Apo jo, nuk është këtu. Mirë. Dhe kishin ardhur me një ide tjetër. Ato tokën të cilën donin ta mbjellin me kanabis, e kishin kthyer dhe kishin thënë se do ta mbjellin me grur, do të ndërtojmë një fabrikë. Është e vërtet apo jo? Apo më kanë gënjur? Si është kjo historia? Po ma tregoni pak nëse jeni në brendësi të këtij muhabetit? Atëherë kjo historia është një miku ton, i cili ishte, ne ishim në fillimet e vatjes tek ajo qendër, dhe një miku ton natyrisht kishte menduar për diçka tepër të keq. Edhe fitim prurse mbi të gjitha, sepse ajo të shkon më një herë, po. Po, ishte rrezik tepër i madh. Por pas disa muajsh, pas 2 muaje, rreth 2 javë, a i ndryshoj krejt mendimin, pasi ne aty flisnim për shumë tema sociale që na prekni të gjithë neve. Dhe kapni të vetëm anën pozitive, jo negative? Në moment kapi të gjitha anët pozitive, edhe a i ndryshoj krejt mendim, edhe tha që më mirë këtë tokën që e mbill me kanabis, pse të rezikoj ka i shumë, tha, kur më mund të mbill me grur, ka më shumë fitim. Është dhe një rrugë e lishme, po. Ka edhe tema të tjera që diskutoni aty në qendër, pra për problemet që hasni juve qoftë edhe në ambientet e shkollës, sepse thash jeni në moshë delikate dhe problemet tek juve fillojnë pikërisht në këtë moshë. Viti i parë, viti i dytë gjimnazi janë ato që janë më quhen më të rrezikshmet edhe për kujdesin e prindërve që duhet kenë ndaj jush. Çfarë si operoni, domethënë kur ka konkretisht, ka pas raste që një nga kolegët tuaj, nga shokët tuaj, le t'i quajmë kështu, ka pas një problem dhe ju i keni ardhur në ndihmë, ose ka pas në një djalë që ka qënë, ka ardhur në gjëndje jo të mirë të kjuve dhe pas disa kosh, është rikuperuar e ka marrë vetën? Po, kjo është e vërtet, qendra jonë nësi familja jonë e dytë, dhe aty gjithë problemet që kemi, si problemet në shoqëri, në shkollë, ndoshta edhe në familje i diskutojmë të gjithë. Ka pasur shumë raste, për shembull është një rast konkret. Në qoftë sa vitin e parë në shkollë, shumica e nxënësve mungonin, këtë vit kanë filluar, janë sensibilizuar dhe vinë çdo ditë në shkollë dhe janë më të përgatitur. Nuk mund të themi që janë shumë mirë me mësime, por që të paktën kanë marrë iniciativën për të ardhur në shkollë dhe për ta marrë shkollën. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë.
kemi dhe raste të tjera, për shembull ne e kemi bërë si familje dhe çdo problem që kemi, qoftë edhe personal, i diskutojmë sepse jemi miq të tërë brenda grupit. Prisni bashkëmoshatarë të tjerë në qendër apo ka një limit? Sigurisht që ne ftojmë çdo të ri që ka nevojë që të shfaqë mendimet e tij, të angazhohet në aktivitete të ndryshme, të qartësoj idetë dhe çfarë do të bëhet në të ardhmen. Ne ftojmë që ti bashkohet qendrës tonë, pasi do dalim vetëm të fituar. Mbi 30 vjeç pranoni? Apo ka limite? Natyrisht që ka limite, zgjidhet mosha 35 vjeç deri në 20 vjeç. Edhe unë as jam 15. Bëjsha ta, unë më bëjë shumë që e vi që kisha sot në studio, ndër pak të duhe prekja pak edhe atë pjesën që vendosat në skenë në teatr. Sa punuat për atë, si arritët që ta bunit? Unë kam qarë kur e kam parë, bashkë me vajzën të cilën ishte protagoniste kryesore. Unë kam qarë edhe kur e kam parë, por sigurisht që ka falë shumë emocionet e kata që e kanë ndjekur. Fatkeqësisht, ata që nuk e kanë ndjekur kanë bërë shumë gabim, sepse këta të rinj kanë shpalosur gjithë mundin dhe ndjesën e tyre aty. Për çfarë flitej për gjithë ata që se kanë parë? Drama jonë ka qenë me titullin Ëndër në sitar dhe flet për ëndrrën e gjithë të rinjve që qoftë mundësitë ekonomike, problemet familjare nuk e lejojnë një fëmijë të shfaqë talentin të ëndrrat që ka. Dhe drama fliste për një fëmijë që nuk ishte, që ishte shumë e mirë me nota, por që nuk ishte mundësi ekonomike të shkonte më tej, të vazhdonte universitetin. Dhe kjo bëri që ne të krijonim këtë dramë dhe të flisnim për ëndrrat e fëmijëve, që shteti të paktën të sensibilizojë dhe këta të rinj të shikonte me një sy tjetër. Ne kemi punuar rreth 3 muaj për ta hedhur në skenë atë dramë. Nuk mendonim se do dilte ashtu siç doli, sepse ne ishim amator, nuk ishim profesionist, por që besoj se doli shumë mirë dhe të tërë u prekën nga ajo që ne dham në skenë, sepse thjesht thëm realitetin, neve na prek ai realitet. Shumë mirë, më bëhet shumë qefi që kemi iniciativa të tjera. Do të jepja pak mikrofonin djalit, sepse këta djemë nuk e di sepse janë kaq të turpshëm dhe s'para nuk flasin, alen gjithmonë neve vajzave dhe femrave që të diskutojmë. Më thuaj diçka për aktivitetin që kur ke filluar, pra që kur ke nisur, të jesh pjesë dhe tashmë ke marrë edhe pozicionin e liderit. Çfarë do të thotë për ty të jesh lider i 30 rinjve dhe të menaxhosh gjithë situatën? Lider nuk do të thotë se unë jam vi këta, ne jemi të gjithë njësoj atje. Japim mendimet tona. Aktivitet kemi bërë edhe një aktivitet për kemi ndihmuar familjet në nevojë. A, sa bukur! Kur e keni bërë këtë aktivitetin? Me rastin e festave të fundvitit. A, në fundvit, pra vitin e kaluar, vitin e shkollë. Ku i gjetët fondet, si e bët, si mblodhet ato lekët? Mund t'ja, po. Në fakt, ka qenë pak e vështirë në fillim, sepse kemi dalë në rrugën kryesore të 18 shtatorit dhe kemi sensibilizuar qytetarët që të jepnin sa do pak që mundeshin lek për të ndihmuar familje dhe me lekët që ne mblodhëm. A dhe anë gjiro ka stritë të lek? Në fakt, në të reguan e që kursimtarë sa që kanë, namin, por që e dhanë, dhe ne arritëm që të mblidhim disa tolla dhe ndihmuam rreth 6 familje në nevojë. Shumë mirë, bravo, iniciativë shumë e bukur. Unë ju uroj vetëm fat. Faleminderit. Ju uroj gjithë të mirat në familje, në shkollë, në shoqëri, kudo dhe në qendrën tuaj, mos e rreshni kur se qeni pjesë e qendrës. Bëni dhe bashkëmoshatarët tuaj të jenë pjesë e juaja, duke ju dhënë gjithashtu leksione dhe atyre, sepse shumë prej të rinjve si puna juaj kanë nevojë më tepër për leksione, edhe pse nuk të dëgjojnë. Kjo është e sigurt që askush nuk të dëgjon. Këtej i hyjnë edhe këtej i dalin, apo e kam gabim? Por gjithsesi është shumë e rëndësishme që të sensibilizojmë, më shumë e rëndësishme që të ndërmarrim iniciativa sikurse ju keni ndërmarr, iniciativa të rëndësishme ato që vënë në skenë e një skeme, mbledhja e të ardhurave për familjen në nevojë, vazhdoni bëni të mira, vazhdoni jepni kontributin tuaj dhe të shikoni që në fund do të shpërbleni sigurisht me ndihmën edhe të donatorëve të ndryshëm. Qendra ndodhet në lagjën punëtore. Në rrugën kryesore të lagjes punëtore.
për gjithë juve që keni mundësi të shtrini dorën këtyre fëmijëve, sigurisht i mbështesni me projekte të ndryshme, me financime të ndryshme që këta fëmijë të mos e shkojnë ndrën e tyre, por të vazhdojnë, sepse mbi të gjitha bëhen njerëz më të mirë, bëhen qytetar të denj për qytetin e Gjirokastrës. Ne do të shkëputemi, i falenderoj shumë djemtët e vajzat që pata në studio, me projekte të tjera ju pres sërish. Në studio, më bëni gjithmonë me dije nëpërmjet numrit telefonit dhe sigurisht që do të jem mbështetja juaj kryesore. Ju falenderoj shumë. Të nderuar televizionistë, shkëputemi vetëm për transmetimin e një këngë dhe rikthehemi pas pak me një tjetër të ftuar. Mirëmëngjes. Gati filxhani i kafes. Shumë mirë. Por prisni. Mos harroni të stacionojni në Radio Televizionin Kanal 7, sepse së bashku, çdo mëngjes duke shijuar kafen e parë, do të relaksoheni nga informacionet e shumta, nga muzika e veçantë, temat e diskutimit, të ftuarit në studio e shumë e shumë surpriza të tjera. Nga e hëna në të premte, kafen e parë do ta pijmë së bashku.